Policia e Tiranës ka vënë pranga dy vëllezër pasi dispononin një sasi municionesh. Burime nga policia e kryeqytetit bëjnë me dije se gjatë një operacioni të koduar mitralozi të zhvilluar nga efektivët e komisariatit numër 2, janë arrestuar vëllezërit Bashkim dhe Petrit Hoxha. Sipas policisë, arrestimi i tyre u bë pasi gjatë kontrollit në banesën e dy vëllezërve janë sekuestruar një mitraloz, një pushkë, si dhe armatime dhe municione të kalibrave të ndryshëm. Ndërkohë materialet në ngarkim të tyre i kanë kaluar prokurorisë për hetime të mëtejshme. Policia e Krujës ka vënë sot në pranga 20-vjeçarin Eduard Përlica, banues në Fushkruj. Ky i fundit qelloi me armë zjarri në ajër duke kërcënuar një person tjetër, ngjarje e cila ndodhi më tetë shkurt në një lokal në zonën e Fushkrujës. Eduard Përlica në bashkëpunim edhe me shtetasit Bledar Çela e vëllezërit Alfred dhe Ervis Halili kanë kandosur me armë zjarri automatik duke qelluar disa herë në ajër shtetasin VK. Më pas ata janë larguar në mënyrë të shpejtë nga vendi i ngjarjes me qëllim shmangjen e policisë dhe hetimit. Lidhur me këtë ngjarje, në nënt shkurt u kryej arrestimi në flagranci shtetasit Bledar Çela, ndërkohë policia bën të ditur se vijon punën për kapjen e dy shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje. Strukturat kundër krimeve të rënda në drejtorinë e policisë së qarkut Vlorë kanë bërë të mundur arrestimin në flagrancë të shtetasit Elvis Kalaja, vjeç 28, banues në lagjën 24 maj. Arrestimi i këtij shtetasi u krye pasi dyshohet të ketë kanosur shtetasin FB 47 vjeç, banues në Vlorë, i cili ka qenë së bashku me djalin e tij shtetasin EB 21 vjeç në momentin që është kanosur për dhënien e një shumë parash. Arrestimi u krye pas kallëzimit të kryer në strukturat e policisë Vlorë nga shtetasi FB. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë për krimet e rënda Tiranë për ndjekje të mëtejshme penale.